Kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi do të raportojë në kuvend më 1 nëntor për takimin e tij me kryeministrin e Serbisë Ivica Dačić. Deri atëherë deputetët nga radhët e PDK-s dhe LDK-s thonë se nuk i din temat që do të trajtohen në dialogun Kosovë-Serbi. Teksa deputetët e PDK-s besojnë se kryeministri nuk do të dalë jashtë kornizave të kushtetutës së Kosovës. LDK-ja opozitare paralajmëron shkarkimin e tij nëse diskutohen tema që cënojnë suverenitetin, siç është veriu. Jam i bindur se bisedimet do të marrin drejtimin e duhur sepse ato janë të monitoruara dhe të organizuara nga BE dhe SHBA, ka deklaruar Xhavi Daliti, deputet nga radhët e PDK-s dhe nën kryetari kuvendit. Kuvendi i Kosovës është ai që do ta mbikëqyrë këtë proces. Unë nuk e di se çfarë do të bisedohet, por nëse kryeministri tenton të ndërmarr diçka që është antikushtetuese, atëherë ne nuk kemi ç'të themi atij veç se ta çojmë në shtëpi, ka thënë nga ana tjetër Ismet Beqiri, shefi grupit parlamentar të LDK-s. Deputetët e PDK-s të kryeministrit Thaçi dhe ata të LDK-s opozitare, ndonse janë në pritje të një agjende të bisedimeve, mjaftohen edhe me vijat e përgjithshme, të cilat sipas tyre janë të përcaktuara në rezolutën e miratuar para pak ditësh në kuvend.